Mirë mëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në Villa 24, takohemi këtë ditë të mërkur bashkë me Katin në kuzhinë. Mirë mëngjes, e gjashë. Mirë mëngjes. E ke nisur. E kam nisur ditë. Mirë mëngjes dhe ju të dashur Anvisa, ju urojmë një ditë bukur dhe ftojmë të këndi ju një gatimit për pare se taj të përcjellim për juve sot. Dhe çfarë do të bëjmë neve sot? Si verë, çfarë do të bëjmë? Do të bëjmë një musaka dietike, të lehtë. Shumë mirë. Dhe për këtë, do të kemi në radhë të parë në vend të mishit, do të zvendësojmë me thjerëzat. Më mirë akoma. Kështu që bëhet një musaka, do me thënë, ajo e tradicionale, do të sillet me thjerëza, do të sillet me kos, me vezë, edhe me pak krem djathi për t'i dhënë një shije, por nuk do të ngelemi këtu përveç se kësaj recetës, do i tregojmë me njëherë mënyrën se si do ta përgatisim, do të bëjmë edhe një pilaf me fileto pule, edhe jo vetëm, do të kemi këtu edhe rushë të thatë, edhe qepë, do të kemi edhe turmerikë, ose safran në vend o njërën o tjetrën, o pak nga njëra o pak nga tjetra, sepse sigurisht i jep shumë shije të mirë. Dhe i bën më të shëndetshme akoma të dyja. Dhe do të kemi dhe një sallatë mezetare, themu. Po me si do ta bëjmë? Kjo këtu? Me ato po dhe me fasule të thata, të bardha, që i ka vendosur brenda, mund t'i bëjmë me gjitha llojet e fasuleve këtë lloj recet, por ka menduar ta bëjmë me fasule të bardha dhe ka vendosur për të zier. I kemi këtu. Mund ta ka hapësh atë kapakun të shikun. Apo Ja, dullapa. kështu. Thjesht një zierje, thjesht ujë, as krip, as gjë si. Apo duam pak nga fundi. Një maj krip unë ja hedh. Sa për të marrë të shijen që të marrin të shije, thithë pak sepse edhe pastaj kripën fasulja. Pavarësisht pastaj neve do t'i bëjmë një salcë do të bëhet me lëngun e limonit, mund t'i bëjmë me uthull, krip, piper dhe me bishta qepe që do të jetë ashtu. Pastaj me nenegjikë, me kështu majdanoz, do të thënë këto janë erëzat të cilat e freskojnë sallatën dhe përveç se freskimit i japin edhe shumë shije dhe vlera ushqimore. Shumë të mira i pas kemi recetat sot. Atëherë të dashura Anvisa, unë këtu fillimisht kam filluar, me thënë, për të zier, shikoni këtu thjerëzat, i kam gati. Çfarë kemi vendosur tek ajo tenxhere? Vetëm një gjethe dafin kam vendosur këtu te pjesa e thjerëzave. Nuk dua do me thënë që t'i rëndoj, sepse pjesa tjetër është salsa që do të bëhet, se këto thjerëza do t'i kalojmë te salsa pastaj, dhe kjo do t'jetë salsa që ne do ta kemi për të përgatitur musakan. Thash në vend të mishit, do të kemi thjerëzat edhe ngjason, edhe si mishi grir. Po, edhe në pamje, edhe në vlera, thjerëzat kanë vlera shumë të shkëlqyera për organizmin. Nuk e din, me thënë, kushdo që ta shikoj, do ta shijoj, se me gjithë këto përbërës e tje që do të bëjt, do të bëjt shumë e shishme dhe nuk do në djetë fare, a është me mish, a është me thjerëza. Kati të cilën e ke bërë një gjysmë përgatitje? Kam qepë hudhër, po, qep hudhër dhe kam hedhur edhe domate pure. Nuk ka nevojë që ta ngarkojmë me salsat të tjera. Ajo që unë do të shtoj këtu tek salsa akoma, është edhe një lugë nga ky miks i erëzave, nëse juve keni, mund t'i hidhni, se vërtet merr një tjetër shije gjella. Tani, ndërkohë perimet që kemi zgjedhur për musakan janë patate, kungull edhe patlıcan, të cilat i ke pjekur apo skuqur? Atë do të thosha, shiko tani këtu janë pothuajse në atë tenxhere, atë që ju them gjithmonë të dashur Anvisa, në një tenxhere që e keni me kapak, i spërkasni pak me vaj dhe me pak krip dhe i vendosni kapakun që të bëhen si të pjekura të ziera diçka e tillë, domethënë me pak yndyrë, por keni këtë formë. Të thjesht të zbuten me pak yndyrë dhe më shumë me avujt e vet që të vruaj tenxherja. Pra, as skuqe në vaj, as pjekja në furrë. Gjysmë gatim. Mund t'i bëni dhe në furrë, por edhe kështu nuk ka nevojë sepse... Mirë, dakord, po them çfarë ke bërë ti domethënë sigurisht. Unë kështu i kam bërë, me kapak, domethënë ato tenxhere me kapak, kam spërkatur me pak krip edhe me pak, madje kungullin e patatet i kam hedhur një herësh. Këto patlıxhanët më vete. Këto të dyja i kam hedhur bashkë në një situash, në një rrugë, në një dorë. Në një dorë, të themi ne. Mirë. Ti vijon me gatimin, unë kujtoj shkurtimisht se me çfarë po gatuajmë ne sot. Gjithçka që kemi këtu në tryezën tonë dhe pafund të tjera, ku i gjeni ju? Në pikën më të afërt të dyqaneve në Ranci, në dyqanet organike në Ranci, që janë fantastike, që na sigurojnë një dietë ushqyese të larmishme, të bollshme dhe super të shëndetshme. Një ndër kriteret kryesore dhe qëllimet kryesore të dyqaneve në Ranci është pikërisht të na jap mundësinë që të ndërtojmë një dietë ushqimore, një regjim ushqimor të shëndetshëm,
të mbushim të gjitha nevojat tona, që nga 0 vjeçe deri në moshat e mëdha, le të themi aty ku fillojnë edhe ato problemet të vogla të shëndetit, edhe ndonjëherë duhet jemi pak më të vëmendshëm me mënyrën se si ushqehemi, sigurisht duke patur në fokus edhe kategoritë të saktuar të individëve që kanë nevojë të ushqehen me një dietë më specifike. Ne përmendim shumë shpesh në studio glutenin, për shembull, meqense është bërë goxha i përmendur vitet e fundit dhe shumë prej dietave na e shmangin, tek në ranzi gjeni gjithçka pa gluten, që tek brioshët e mëngjesit, tek pastat, tek byreqet e vogla gjysmë të gatshme, gjithçka. Pra nëse mendoni që nuk mund të konsumoni një pjesë të mirë të produkteve me bazë brumi, mundeni që të shkemen të deri tek picat e gatshme të ngrira i gjenin tek në ranzi. E sigurisht që nuk do lija pa përmendur ato për të cilën ne kënaqemi këtu në studio, sepse çdo gatimi i përshtasin fare mirë erëzat që kanë nevojë, sepse është një botë e tërë erëzash për të zbuluar tek në ranzi, shumë të rëndësishme për shëndetin, shumë të rëndësishme për recetat e gatimit, e pa diskutim që qëndojmë sa tek tradicionale aq dhe tek modernja, meqense recetat aziatike janë po aq interesante për të shijuar dhe përsëri te dyqanet organike në ranzi gjeni deri tek ato elementët e vegjël të bërit sushi për shembull, meqense ja kemi më familjar për veshjen edhe për shijen, po përmend këtë, por gjithçka tjetër deri tek aksesorët e gatimit, tek shkopinjt dhe gjithçka tjetër, tek dekoret e zbukurimit, kështu që vizitojini e do të kuptoni se sa shumë jeni lodhur për të gjetur produktin e duhur për gatimet tuaja, sepse në një dyqan të vetëm do bëni të gjithë pazarin që ju nevojitet për të gjithë javën tuaj, sepse recetat pastaj ja u japim ne këtu me Katerinën dhe thjesht ndani ato ditët e saktuara të javës se për çfarë do gatuani dhe ja ku krye dreka, darka, mëngjesi, snekët, vaktet që marrim me vete e të gjitha këto me radhë. Atere, shumë mirë Anila për informacionin, faktikisht është mirë që ta thuash herë pas here që dhe janë visa të dinë do me thënë se edhe na pyesin, pavarësisht se në logot që kemi këtu, shpesh është e kuptueshme edhe se me çfarë po gatuajmë, po Kati. Këtu, fillimisht thamë qep, hudhër, edhe domate pore, janë të kuptueshme si ide, do me thënë prandaj edhe unë nuk prita, do me thënë që të hidhnim se si do skuqej qepa dhe hudhra edhe domatja, dihet, kështu që tani neve shtojmë edhe pjesën e thjerëzave, duke shmangur ta ndes furrën? Po, Anila, të lutem më falë se edhe duhet e nxehtë. Sepse janë këto veprimet fikse që kryhen kur ne gatuajmë, siç është edhe bërja gati e furrës, e cila shtojnë në goxha këto thjerëzat, me thënë të drejtën. Ti ke përdorur këto, jeshilet? Po, ato, edhe do me thënë as 250 gram s'kam hedhur dhe që kanë bërë me thonë shtuan goxha. 100% vegane, të pastra dhe natyrale, ky paketimi ka 500 gram, ne kemi përdor, më pak se gjysmë dhe shikoni se ka shtuar. Po, shtojnë goxha. Po pra. Edhe bëjnë shumë të mira. Tani ndërkohë, unë i kam bërë gati. Kjo është edhe, si të thuash, mbushja, salca, diçka e tillë. Dhe ta fikim këta se... Pra, duke qenë se gjysma e gatimit si të rastin e salcës dhe thjerëzave është e kryer, ashtu sikurse edhe perimet janë më shumë se gjysmë të gatuara, i bie që në furrë nuk do të kemi shumë pritje kohe apo jo. Patjetër. Ndërkohë do të them këtu për punën e thjerëzave nuk e derdha atë ujin e parë, nuk ka nevojë, domethënë thjesht i vendosa për të zyer, që në fillim me atë ujin, domethënë i lava mirë dhe i vendosa në ujë të ftohtë me një majë skrip dhe i lam që u zien. Tani ato na janë gati, do ta fik madje sepse nuk duhet domethënë që të tepër zien, që të mbajnë pak, se pastaj do të bëhen shumë të qullosura. Nuk duhet të humbasin as formën. Tani do marrim dhe të fillojmë me njëherë për ta shtruar, do të thotë, fillimisht, gjithmonë, çdo lloj, domethënë, edhe në musakan që bëhet me mish, edhe në musakan që e kemi neve tani aktuale, fillimisht vendosim patatet dhe kjo për vetëm në arsye, sepse atë patatja është ajo që mban lëngjet. Thith lëngjet. Më mirë se sa perimet e tjera. Mund të bëni vetëm me patlıxhan, mund të bëni edhe me të treja këto përbërës që neve hodhë me patate, me kungull, me patlıxhan. Bëhet faktikisht më mirë, më pëlqen më mirë kështu, sepse kemi edhe, sa s'mora të kapse, në thuaj, më mirë një kapse se këto pirunët. Ja shikoj Anila se ku i kemi ati diku. Ja, shoh unë këtë këtu, po nuk e di është kjo ajo që do ti, po. Shikoj ka ti? Kjo? Dhe ajo mirë është. Këdeshe, tjetër, shkaj prapo. Jo, s'ka që. Nuk jem largë. Mos të mundojmë 2 herë. Po, na për buqem, nuk e merë. O, do e mbaroj me pirun dhe patate në fundit, o s'ka.
Një shtres me patate, pastaj? Një shtres me patate, me thënë të drejtën, ja këtu. Edhe do të vendosim edhe kungullin. Nuk I vëjmë, pastaj do të... hedhim Jo. bushja. Do vendosim kungujt. Nuk ishte kapsja dura, jo e di unë, po. Ska gjë, ishte... Nuk ma prishe mua. Ishte e tjetra, po, s'ka problem. Ne tani I hapim këto kungujt në gjithë të sipërfaqe. Do të shtojmë këtu më mbrapa edhe... Kati I ke gatuar me krip ato berimet, apo jo? Pak. Pak, oke. Do me thënë, kripën e hedhim në të gjitha, sepse kripa ndihmon që e zbut. Prandaj dhe I hedhim krip. Pak krip, edhe pak vaj. Shikoni që lëngje ka, se nuk ka vaj, po ka, do me thënë, lëngjet. Po, sepse thamë që I kemi gatuar më shumë në avull, se sa në skuqje. Dalohen në fakt që nga pamja nuk është e skuqura as e batullxhanit dhe as e kungullit. Tani është momenti të shtojmë... Prandaj kemi që është dietike, sepse nuk duam t'i bëjmë ato skuqjet e rënda dhe këto. Tani hedhim një pjesë të thjerëzave, edhe një pjesë do t'a hedhim, pastaj mbasi do të vendosim batullxhanët. Hedhim goxha, do me thënë, nga kjo mbushja, salsa, si mund t'a themi ndryshe. Shtrojmë batullxhanët dhe I gjatë kohës që ti shtrojmë batullxhanët, unë po lexoj recetën, si mendon? Në rregull, Anil, po. Do bëjmë një shtres me batullxhan dhe t'i japim kohën e duhur recetave për sot. Le të shohim se çfarë na duhet në total për të gatuar musaka dietike me thjerza. Janë 250 gram thjerza, 3 batullxhan, 3 patate, 3 kunguj, 1 qep, 1 thelpi hudhër, 400 gram domate, krip piper rigonda fin, 4 lug vaj dhe beshamelin do ta bëjmë tani në fund para se ta vendosim në furrë me 400 gram kos, 1 lug miseshte, 1-2 kokra vezë, 1 lug djathë të shkrirë, krip, piper dhe arë moskat. Me qënë se jemi tek recetat, le t'i lexojmë edhe recetat e tjera që kur ka ti të nis gatimin të mos e ndërpresim nga puna. Do të cillim sot një pilaf me fileto pule dhe rusht të thatë dhe përbërësit janë si më poshtë. 2 fileto pule, 2 filxhan oriz, 4 filxhan lëng pule ose perimesh, kemi 2 lug gjalp, 2 lug vaj, 1 qep, 2 thelpinj hudhra, 1 lug kafeje shafran ose 1 lug çaj turmerik, kemi 1 filxhan rusht të thatë, nenexhik, krip edhe piper. Edhe dregëson për sot do t'i shtojmë një salat me fasule të bardha, për të cilën na nevojiten 300 gram fasule, 1 kastrafec, 10 domatina ose 2 domate, 1-2 speca të kuqe, kemi 1 qep mesatare, kemi majdanoz, 4 lug vaj ulliri, 1 limon, 2 thelpinj hudhër, 6 bishta qepësh, krip piper dhe 2-3 speca djegës. Okej, ne I quajmë salat, po ndërkohë duke parë se sa shumë përbërës ka kjo salata, Kati? Po, është si të është një vakt të dreke, do me thënë. Po, është I plotësuar, na ngop dhe na jep të gjitha ato për të cilat organizmi ynë ka nevojë. Atëre, ndërkohë, pasi kemi bërë shtresën me thjerza, kemi vendosur edhe batullxhanët, tani është momenti që do shtojmë edhe shtresën tjetër të thjerzave, dhe do të shtojmë mbrapa edhe këtë, nuk do të bëjmë beshamel. Po, do bëjmë atë me kos, po. Mund të bëni dhe një beshamel të lehtë që mund të bëni me niseshte, si që kemi të reguar dhe herë tjetër, me niseshte, me qumësht, me gjak, nëse doni, edhe bëhet dhe ajo një mënyrë, do me thënë, beshameli shumë I mirë, por unë sot mendova që ta sill me kos. Thamë që jemi kujdesur që këtë recet ta sjellim sa më të shëndetshme, sa më të freskët, sa më pak nga kërkesa, sepse ndër të tjera, dieta e sezonit të verës, dieta, sa ne jemi mësojnë fjalën dietë, po ushqyerja, vaktet, të gjithë themi dietë faktikisht, sepse ky është një ushqim shumë I mirë, Jo, dua të them që edhe në përditshmëri përpiqemi që gjatë ditëve të nxehta të konsumojmë sa më lehtë, sa më thjesht, pa shumë yndyrna, pa shumë skuqe, pa shumë kalori, pa shumë pikante, etj. Pra ka shije që lidhen më shumë me dimrin në një farë mënyre. Se I ndave ti ato ashtu? Jo, shiko, është mirë, e them gjithmonë, në mënyrë, do me thënë, të rregull, duhet që vezët t'i ndajmë një nga një dhe pastaj t'i bashkojmë. Se si dietja mund të dalë duke çdo njëra që... Të thua, nëse ne kemi 5 kokra vezë, 5 tasa aty, dalë të eshte të bani 5 tasa. Jo 5 tasa, Anila, duke e hedhim... Pesha ka. Dhe aty do hedhim prap tjetër, në kuptova. Ndjes. Kati më shpjegon shumë seriozisht. Tani
këtu do të hedhim edhe një lugë niseshte. Pse hedhim niseshte? Niseshte jam mbledhë, sepse kosi ka veti që më thënë që edhe pse është veza, prap lëngëzohet. Kështu që një lugë niseshte është goxha e mirë për ta mbledhur, me thënë, salcën. Kështu që përdoreni se mirë i bën dhe dëm nuk i bën. E hedhim edhe një lugë, do i trazojmë të gjitha bashkë, dhe do ta hedhim pastaj tek ajo, tani, tek tava. Tava. Mu kujtohet kur s'kemi pasur miell ndonjëherë, bënim niseshte me vezë, i hidhni pak qumush ose ujë dhe bënim omlet. Ashtu pse bëhet edhe me niseshte me mund të miellit, ë? Bëhet. Mu kujtu ajo tani se kështu bënim, edhe kur kishte nevojë, domethënë që t'i hidhnim ujë, ta tresnim, që të kishte mundësi të tretej. E kuptoj, po. E tani do na e treti kosi. Se s'është kos, domethënë i kulluar, është kos i zakonshëm. Dhe prandaj hedhim edhe këtë niseshte që të ketë mundësi të mblidhet. Po. Ja, trazojmë kështu. Vezët na qelluan të mira, si vezë fshati. Janë të verda. Edhe do na bëhet edhe një beshamel shumë e mirë. Tani, tash t'i hedh pak djathë. Krem djathë. Sepse s'kemi përdorur. Madje 2 lugë anile doja hedhim. Pse se ula ato se është e rëndë? E mendova se do na dilte, po ja t'i hedhë. Kemi shtuar djathë të shkrirë që i jep shumë shije recetës. Ashtu. Beshamelit në këtë rast. Edhe ky djathi më pëlqen shumë që ta përgatisim edhe, domethënë, në bukë të thekur. Edhe lyejm edhe bukët, duke aromatizuar me pak hudhër, me erza të dëshirës tonë, edhe bëhet një krem djathi shumë i mirë. E kemi gati. Është gati për ta hedhur. Ja, kjo është salca krem ose beshamele. Që tani do ta hedhim. Lug është mirë, sepse përhapet në mënyrë të njëtrajtshme. Ashtu. Edhe në fund, si pas dëshirës, dhe po t'i shtojmë pak gjalp, dëm si bën, për kundra si I shton shije. I jep shije. Edhe nuk është se themi që po do hedhim pak gjalp, nuk është musaka dietike, s'ka asnjë problem. Kemi nevojë, themi, të konsumojmë edhe gjalp. Ja, kështu. Do bëhet ajo shumë e mirë. Shumë e mirë do bëhet në fakt. Dhe me ajo që ngeli, pak gjalp anila. Pak gjalp, po, të spërkatur. Aty këtu pak gjalp, edhe në furrë. Për sa minuta, me çfarë temperature? Tani kjo në 200 gradë, edhe për 25-30 minuta do ta shikojmë, sepse atë që tham pak më përpara që i kemi gati. Ashtu. I hedhim nga pak, edhe një këtu në qendër, edhe anash, edhe gjatë pjekjes do përhapet vetë ajo. Shumë mirë. Ja kështu. Kështu e kemi të përfunduar, do të na duhet ta çojmë në furrë. Në furrë, në temperaturën thamë 180-200 gradë dhe do ta lëni për 25-30 minuta dhe do ta keni gati për ta konsumuar. Sigurisht që do ta lëni një 10 minutë të qetësohet dhe pastaj për ta shijuar. Që dhe të arrijë të prihet në copa, si shprihet musakaja. Mirë, tani me cilën tani do fillojmë shtresa. Qa do bëjmë tani? Nuk të thash, Anila, që nga i bukur kjo. Prandaj thash do unë që ka një gjë që s'shkon sot. E kuptova unë që më mungon të një. E kisha mendjen këtu edhe harrova të thosh edhe për punën e fustanit. Shumë bukur. Faleminderit. I heqim le këto. Do nisim me recetën me fileto pule. Ky është vaj, ka ti po? Apo? Ai është një vaj, po ne do përdorim atë vajin tjetër, Anila. Ne kemi folur në fakt në studio për larmishmërinë e vajrave që gjeni tek Meranzi. Edhe vaji i sojës është këtu, është vaj i pasur me yndyrna të shëndetshme dhe me omega 6, me omega 3, pasuruar me vitamina E dhe B6.
interesante. Pra përdorit edhe në salat, që do të thotë në vend të vajit të ullirit, mund t'ja shtoni gatimeve tuaja. Sidomos në këtë salatën tani sot neve, mund t'a përdorim faktikisht. Ashtu, por edhe në çdo lloj sallate. Okej. Atëherë, çfarë kemi bërë ne? Kemi ndarë filetot në copëzama të vogla. Të lutem anila të vajin ande dhe do t'i hedhim edhe pak gjalp. Po. Do t'i hedh edhe vaj edhe gjalp. Do ka vërtisim këto përpara. Ashtu, talëm me këtë rrugën. Talëm që gjalpit të shkrije, më pas të shtojmë edhe vajin, dhe do të vendosim filetot. Filetot kështu si që kemi? Në copza, në kubika. Do me thonë as erza, as miell, as jo. Jo, sepse do t'i hedhim këtë, pastaj me njëherë do shtojmë edhe një qep, një butel pinj hudhër nëse duam, nëse duam pastaj mund të shtojmë edhe plur hudhre, do t'a shikojmë. Në rregull. Kështu si që keme, në gjendje natyrale. Thjesht i kemi ndarë në pjesë më të vogla. Ja, sa po të filloj temperatura e sobës të ngrohtë tenxherën. Sepse këtu do shtojmë edhe orizin pastaj. Atëre, kemi karnarolin edhe orizin zeba. Cilin nga të dy do të përdorim në sot? Karnaroli mendova sot, Anila, me që se kemi përdorur shumë dërsa këtë tjetri është basmati. Orizi. Mund të bëhet me të dyja. Me të dyja. Me të dyja mirë, ne do zgjedhim këtë sot. Shumë mirë. Tani mendojmë atë dhe ta heqim, ta hedhim ta masën me një enë dhe ta kalojmë edhe në çezëm me qëllim të ta lajmë pak. Këto paketimet e në rancit që janë shumë e rëndësishme paketimet në një produkt dhe ju shikoni se sa të kujdesshme janë paketimet e çfarë do lloji produkti që ne sjellim këtu. Tërësisht natyrale, kryesisht në qelç, në karton, pra në këto materialet që i mbajnë të sigurta edhe brenda shtëpisë son. Ja u hoqa, duhet gërshëra. Kati më iku, kujt ja kërkoj gërshërën. E gjete? Ja, kështu, e gjeta, Kati, e gjeta. Po bëra një xhiro kështu në përbanak me gjithë orizin me vete. Pas ka marrë pecetat sot, edhe nuk ndihem mirë pa peceta. S'ke peceta? I kam lënë. Të përparë si ja kështu bëj. Do shpi kështu i bëjmë. Si bëjmë, i lajmë duhet edhe i bëjmë shumë të rëzi. Në shpi nuk e bëjmë kështu ti. Ta më fikse pas e gjetur. Do i marim në pushim. Do i marim në pushim, sepse dhe 2 minuta në ndajnë nga pushimi. Zi presë që ti marë me thotë drejtën, se nuk mundem do të pa peceta. Pa fshirduart edhe gjërat të rreth rrotull kuzhinës. Mirë, ne do të i kryejmë këto gjërat e padukshme gjatë shkëputjes publicitare pas pak, po ndërkohë sepse një kavërdisje lehtë duhet këtu, nuk hedhim krip në fillim fare, do me thënë që bëhet zbutja lehtë e filetos, që mund të përdorin fileto pule, do me thënë nga pjesa e gjoksit, mund të përdorin akoma edhe pak nga gjoksi pulës, edhe pak nga kofshët, sepse një kombinim bëhet akoma edhe më i mirë. Pra këtu thamë që do të kemi edhe, neve do t'i presim ambisat faktikisht për ta treguar tamam mënyrën se si do të pregatitet, do të kemi orizin që do t'a lajmë, do të kemi rushin e thatë atje, ndërkohë do të kemi turmerik edhe safra, dhe kemi të dyja, thamë do hedhim nga të dyja, dhe sigurisht që do të kemi edhe një lëngë mishi, lëngë pule, ose lëngë perimesh. Dhe raporti është 1:2. Rushin do të vendosim në ujë, gjatë kohës që do të pushoj? Anvisat mund të vendosin në ujë, mund të vendosin në verë, mund të vendosin në konjak, për t'i thënë një aromë dhe një shi. Me thënë çfarë të ndodhet atyre në shtëpi. Janë sa mësojmë nga Kati, janë sa mësojmë. Mirë, ndërkohë, gjërat e tjera i themi kur të kthehemi, pra të mos nisim tjetër punë, sepse e rëndësishme është që të nisim dhe të përfundojmë kur jemi live kështu përpara jush. Ndaj, bëjmë një pushim të shkurtër, një hapësirë publicitare në ndan tani nga Këndi i Negatimit, ajo që do të bëjmë është vetëm të presim shefën dhe të lajmë orizin. Kur të kthehemi do të vijojmë me recetat tona. Shumë urti. Jemi rikthyer sërish. Kemi ca
diskutime kështu në familje. Kati, pse e nerva? I tash pusho se do fillo. Jemi live, këto ka të bukur. Kjo është... Ua, me lot kam qeshur. Mi do thoni jo që ka ndodhur. Na ka kulluar pak vaj tek fura dhe e dim që kur ta hapim do na dali pak tym. Kështu që ta themi më mirë Kati se do duket. Jo, ndërkohë... E mbushëm pak më shumë se ç'duhet ta. Dhe ndërkohë që Muli po fliste gjatë kohës, si ja, kështu duhet të sqarojmë sa gjëra mirë. Se jemi futur në transmetim pak më vonë, sepse kishim më shumë reklama, ndaj duhet që në këtë 12 minutësh, 13 që ka mbetur, ti mbarojmë. Të themi, fillimisht kemi filluar me filetot e pulës, pastaj më mbrapa kemi shtuar edhe qepën, i kemi ka vërdisur, krip, piper, tani është momenti të shtojmë dhe orizin. Do ta ka vërdisim edhe orizin, ujin e kemi gati, të cilin neve ujin do të aromatizojmë me një lugë nga kjo mix i erzave. Nëse anvisat mundet ta kenë, mundet ta përdorin, në rast të kundërt, mundet të përdorin edhe thamë lëng mishi, lëng pule, ose dhe uj. Të ngrohtë, gjithmonë të ngrohtë. Që të shtoni edhe këto pjesën e rushit, të tha që shikoni, unë e kam zbutur dhe e kam zbutur me pak verë të bardhë. Verë gatimi. Më mirë akoma. Dhe hidhe tani, para se të shtohet uj, sepse në momentin që hidhen, duhet edhe të, si thua, ka vërdisen, që të ketë mundësi pastaj, të avulloj edhe ai pak alkohol. Thash, mund ta bëni me verë, mund ta bëni me konjak, mund ta bëni edhe me ujë. Tjetra këtu, të hedhim edhe këtë miksin e erzave. Tek uji. Po, që të bëjmë si një lloj lëngu. Edhe do të hedhim në momentin tani, s'ka nevojë për të ka vërdisur më tepër, është mjaftueshëm, ajo që ngelet. Këtu kam edhe, mund ta përdor, kemi edhe pak për ta hedhur edhe një herë, në fakt kemi gatuar edhe herë tjetër. Po, kemi gatuar në fakt, sepse pak fije duhen, no? Fije safran. Nga safrani. E gjeni tek në randje edhe në këtë paketimin e qesh. E gjeni edhe në paketime më të vogla. Me që kemi ta përfundojmë. Po, e kryejmë, e përdorim sot. Mirë, shumë mirë. Kjo salata besoj nuk na do shumë punë, unë shoh që Kati është kujdesur t'i bëj gati. Një përzierje duhet. Kemi zjerë fasulet, jam prerë specat shumë gjyshe në feta të holla, ja kështu, dhe më pas në tasat e tjerë që kemi këtu janë radhitur qepët të prerë në fije të holla, kastravecat edhe domatet në kubik, ose domatina, ose domaten që coptoni në përmasa pothuajse të barabarta me të gjitha zërzavat e tjera që do të bëhen bashkë për cilë këtë salat që është edhe e plotësuar, e shëndetshme, siç tham edhe në pjesën e parë, që mund të jetë edhe një vakt, pra e përgatisni ose i lini gati të ndara në frigorifer dhe i bashkoni në momentin që do ta konsumoni. Atere, ne veshtuam edhe lëngun e pregatitur dhe tani është momenti që do vendosim kapakun dhe do ta lëmë sa i të na bëhet gati. Do ta shikojmë në momentin që do t'jetë gati. E mbulojmë dhe shikojmë tani për të pregatitur salatën. Okej, pregatisim salatën dhe pas pak do të nxjerrim edhe musakan nga furra. Kemi gatuar në pjesën e parë një musaka që vjen në një mënyrë pak ndryshe nga ajo tradicionalja e kësaj recete, ku perimet e përzgjedhura janë patate, kungull edhe patlıcan, ndërsa ajo salca që ka krijuar edhe shtresat ndërmjet perimeve është përgatitur me thjerza. Pra për të zvendosur mishin e grirë që përgjithsisht përdorim në salcën e musakas, kemi zgjedhur thjerzat jeshile sot. Shumë e shijshme, edhe beshameli vjen në një formë tjetër në këtë rast. Kemi bërë një beshamel të ftohtë, po e quajmë, qenë se u përgatit në një enë me vezë, me kose, më pas ja kemi shtruar me krem djathi, gjithashtu me pakës niseshte, dhe ja kemi shtruar tavës si në sipërfaqen e saj, është në furrë dhe pas pak do ta kemi këtu për ta parë se si do të jetë e përfunduar kjo recetë, dhe sigurisht do ta shijojmë ne këtu në studio. Ju merrni së sugjerim sot nga Villa 24 edhe gatuajeni ditët në vazhdim në familjet tuaja. Atëre Anila, të hedhim. Kanë hedhur bishtat e kepve. Okej, po. Lëngun e limonit. Do të shtojmë pak vaj, edhe krip, edhe piper. Okej. Është mjaftueshëm, nuk ka nevojë. Ishte qepet e njomën, vaj, krip, piper, lëng limoni. Të gjitha këto në një grirëse. E grim. Edhe dhe ajo do të jetë një salcë e cila do të përdoret këtu tani vaj. Të marrim dhe vaj.
Këtu, Anila, mund të përdorim edhe nga këto të salata. Spec, si pas dëshirës. Këto janë super djegëse, por ka një djegje, një shi pikante interesante. Dalë se kemi piper, kështu që gret moment, për le të hedhim këto tani. Janë qili, është spec djegës si plot, dhe janë ashtë lezeshëm se që si vinë, sa të vegjel janë. Shumë të vegjel. Të vegjel, por janë shumë pikant, për ju që i preferoni recetat djegëse. Të këtë randë i e gjeni, o si gjithë shka tjetër që kemi këtu? Ka pak unë ani. A thot të hedhim dhe pak spec djegës? Bjerë të hedhim një dy. Sigurisht shko, në? Ka spec, ka fasule, shkon Nëmë t'ja hedhë këtu që të marri pak shie. Po dy, jo më shumë, se bëhet shumë pastaj. Ja këto dy janë bodhja. Ashtu të hedhim sepse na merë edhe salata shie. Okej. I bëjmë një grirje. Në rregull. Pra është një salcë që shijohet jashtëzakonisht shumë me pjesën e qepëve, e bishtave të qepës, të lëngut të limonit. Të salcë mund të përdorim edhe në salata të tjera? Po. Në formë, do më thënë në vend të vaj, të ullirit, usullës, pra këtë marinimin e zakon që bëjmë në për salata, mund t'ja sillim? Po, mund t'ja sillim Anila dhe madje bëhet shumë, shiko, ka marrë të ngjyrën jeshile. Të qepëve, e hedhim të qepëve. Tani i hedhim të gjitha kështu. Na duhet më kjo. Atëre, këtu kemi specat, edhe kemi dhe fasulet të cilat i kemi të zjera, thamë. Po. Do të shtojmë këtu kastravec. Do të shtojmë qep. Edhe ma djege kjo qepa, që do të thot qepa e kuqe, është edhe domate. është shumë e mirë. Nëse keni domatina, mund të përdorin domatina. Në rast të kundërt, mund të përdorin edhe domate. Nuk e hap Anila t'i hedhim pak nga i vaj. Do jedhim vajin e... T'i hedhim pak nga i vaj. Thamë që mund të përdorin për salaturina. Ka shumë shije. Shumë interesante. Në vajin do ta servirim këtu, duke e shtuar pasaj ca gjethe borzilok, ose ta heqim këto. E janë ku e kemi gati. Ja ta servirim këtu. Dhe unë i kam shumë qef këto recetat që na vinë edhe si mënyra për ti marrë me vete. Po, është një zgjidhje kjo për anvisat që punojnë, zonjat që punojnë, mund t'i pregatisin. Në tasë, merrni me vete në punë. Edhe hani një vakt të shëndetshëm të përgatitur nga duar tuaja. Edhe me një dy spec anil, edhe mendoj që t'i vëmë edhe ca gjethe ashtu, ato borziloku. Ka këto këtu? Po. Zgjidh ato që janë më të freskëta, më të mira, unë në ujë kam pasur. Ja, kjo më pëlqen, se është si një boçe, ka shumë gjethe. Nuk ta kamerakun për atë gjë. Jo, po është e bukur, është se e bukur është? Në rregull. Bukur, ju pëlqen. Tani po deshe hidhi dhe pak vaj prap. Që të shkëlqej, thot Kati. Po, ka ca shpreje Kati që thot hidhi pak vaj të shkëlqej. Këto se e përdorim prap pastaj. Okej. Pra, me vajin e sojës. E kemi pregatitur sot salatën tonë. Atëre Anil, të hequn këto, edhe të lëm salata. Shumë mirë. E shtym pak më përpara, edhe në këto 4 minutër që na ka mbetur. Do e kemë musakan. Ti heq musakan, unë lexoj recetat. Në këtë pjesë të dytë rikthejmë të treja recetat e ditës së sotme. Merrini si sugjerime nga Vila 24, sepse e sigurt që do t'ju shërbejnë. Receta e parë që kemi gatuar sot është musaka dietike me thjerza. Kjo recet kërkon përbërësit si më poshtë, 250 gram thjerza, 3 patlıcan, 3 patate, 3 kumbuj, 1 qep, 1 thelpi hudhër, kemi 400 gram domate, krip piper rigon, dafin, 4 lug vaj dhe beshameli është pregatitur me 400 gram kos, 1 lug niseshte, 1-2 vez, 2 lug djathë të shkrirë,
krip, piper dhe ar moskat. Pilaf me fileto pule dhe rusht të thatë, na duhen 2 fileto pule, 2 filxhan oriz, 4 filxhan lëng pule ose perimesh, 2 lug gjalp, 2 lug vaj, 1 qep, 2 thelpinj hudhra, 1 lug kafeje shafran ose 1 lug çaj turmerik, na duhet 1 filxhan rushi thatë, nene gjik, krip edhe piper. Dhe salata me fasule të bardha ka përbërësit si më poshtë 300 gram fasule, 1 kastravec, 10 domatina ose 2 domate, 1-2 speca të kushe, 1 qep mesatare, majdanoz, 4 lug vaj ulliri, 1 limon, 2 thelpinj hudhra, 6 bishta qepësh, krip piper dhe 2-3 speca djegës. Duke ju kujtuar në fund të recetës së tretë që sollëm sot, se të gjithë përbërësit që kemi lexuar dhe kemi përdorur sot në gatimet tona, mund t'i gjeni në pikën më të afërt të dyqaneve organike në Randzi që keni pranë lagjës tuaj, sepse i gjeni kudo, si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë. Shumë mirë do bëjnë që të t'i gjenë, sepse edhe neve musakan e kemi përfunduar, e kemi zjerë. Ja, ku është? Shiko se sa i mirë që na është bërë. Shumë e mirë duket. Edhe ka atë stresën e kosit që kemi vendosur lartë, shiko? Dhe ka kaluar pak edhe në për të kështu. Edhe është bërë edhe bukur, do me thënë, si dizajn, por ndërkohë që përveç se saj është ajo që ka marrë atë shijen në të gjitha stresat. E vërtet. Dhe është një musaka e shkëlqyer, do me thënë, shumë e mirë dhe shumë e shishme. Nuk do ta kuptoni është, si që ju thash në fillim fare, me mish të grirë, apo me thjerza. Madje do t'ju pëlqej shumë herë më mirë kjo, se sa ajo me mish të grirë. Kur ta provoni, do të më kujtoni, atë që them gjithmonë. Janë ca gjëra që janë të provuara, edhe vërtet dalin shumë të mira. Okej, tani, nuk e dia jemi gati për ta shërbyer edhe orizin me fileto. Sepse shiko se sa i mirë që do bëhet. Ne kemi vetëm 1 minutë kohë dhe unë nuk besoj, ajo duhet të më fikse si një pilaf, besoj? Si pilaf, risotto pilaf, diçka e tillë. Por që edhe kjo, si recet, bëhet shumë e mirë. Thamë në fillim fare, neve kemi filluar me, si thua fileton e pulës, si thamë mund të përdorni fileto pule, mund të përdorni edhe nga pjesa e kofshës së pulës. Ka vërdisje të lehtë, me gjalp edhe me vaj, kemi shtuar qepën, një thelpi hudhër, një ka vërdisje të mirë, pastaj më mbrapa kemi shtuar orizin, dhe rushin e thatë. Rushin e thatë thamë që do të zbuz, është mirë të zbusni ose me verë, ose me konjak, ose dhe me pak ujë të vakët, që të zbutet, do me thënë, dhe të bëjnë kështu, do me thënë të shishme. Ndërkohë, këtu kemi përdorur safran, ose mund të përdorni turmerik. Për lëng, mund të përdorni lëng mishi, lëng pule, ose edhe perimesh, ose dhe ujë. Një nga të treja, çfarë ju ndodhet juve. Hedhim në raportin 1-2, dhe ja ku e kemi, por neve se kemi përfunduar. Jo, sepse do kohën edhe dhe nuk do ta çojmë dëm, ta shërbejmë dhe ta kthejmë prapë në tenxhere, sepse besoj se shërbimin dini ta bëni. Tani, po patjetër, dhe shikoni, domethënë kur krijon ato bulzat këtu, domethënë ato vrimzat që krijon pilafi, atëherë themi është në fazën e dur. Fikim sobën, e mbullojmë me një pecet guzhine dhe e lëm që të qetësohet. Shumë mirë. Dhe pastaj e servirni në mënyrën tuaj si ta doni juve. Por, do të më kujtoni mënyrë, do me thënë, kur do të pregatisni se sa i shishëm dhe sa i veçantë është ky lloj pilafi. Megjithatë, unë po ju kujtoj se ne do ta ilustrojmë anë një fotoje pasi të ketë përfunduar gatimi dhe do të klikoni në Balkan Web për ta parë se si është e përfunduar. Ndërsa për të rikthyer videot tona të gatimit, të ditës së sotme dhe të gjitha ditëve të tjera, mund të klikoni në dy kanalet tona zyrtare në YouTube, pra pikërisht në News 24, mund të klikoni në kanalin zyrtar të Vila 24, që është pikërisht kjo ikona këtu. Gjithashtu, siç ju thash, pak më vonë në Balkan Web do të gjeni edhe recetat e plota, 2 të cilat i pam të përfunduara dhe të tretën që do të presim derisa të zihet plotësisht e më pas do ja tregojmë kështu pak minuta më vonë, se tani është momenti që ne të shkëputemi nga kuzhina duke të falenderuar, të lëmshin duar. Si vin këto momente kështu? Kur duam ne të qëndrojmë edhe pak, kemi më ka gjë. Në fund të fundit dy pjata i kemi të mirë. Po, dhe i kemi shumë të bukura. Shikoj, kanë nxjerrë Ani. Po, i shoh, se unë i kam këtu. Se ti shoh aty. Shikoj kam. Shëndet. Atëre, faleminderit të dashur anvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina miropafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur në vijim, mos i hezitoni të përgatisni familjet tuaja, sepse vërtet do të ngeleni shumë të kënaqur. Faleminderit. Dashur me Anilën do të vazhdoni dhe do të jeni këtu. Po, këtu do të jemi edhe për një orë tjetër, po do të jemi me të ftuarit që do të vinë sot në studio, kështu që na ndan së bashku një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri tek ju.